Mirë se erdhe, faleminderit shumë që na shoqëron këta minuta. Mirë gjetu. Këtë bukurosh do ta kemi në Oldtimer Fest apo jo? Po, gjithsesi, gjithsesi, po. Do të jetë edhe ky prezant për t'i hap shumë më shumë ngjyrë edhe jetë qytetit të Prizrenit. Po e mbajmë kështu intervistën këmb sepse dua di pak më shumë edhe për veturën që ke sjell në studio. Do të jetë edicioni 16 që edhe kësaj here starton nis në qytetin e Prizrenit. Po, si vjet është edicioni 16 i Oldtimer Festit në Prizren që është tradicional edhe ndërkombëtar. Aktiviteti ynë është tradicional ndërkombëtar dhe ka karakter promovimit, nuk është manifestim, domethënë ngarhus, po ka më tepër si promovim dhe besoj që në javën tjetër, domethënë prej premtës shtunën edhe dielën e kimit. Ata cilat do të jenë sakta atë? Po, domethënë prej premtës fillon aktiviteti mbrëmje. Këtë premte fillon. Po, domethënë 17, domethënë 18 edhe 19:20 në Korçë. Shtunën të dielën e kemi në Prizren, sa të hënën dhe të martën e kemi në Korçë. Do thot do të jetë një festival që do të mbledh gjithë adhuruesit e veturave të vjetra ose oldtimer në këtë rast. Gjithë ata që kanë një veturë të tillë mund të bëhen pjesë e këtij festivali, super festivali që na ka dëshmuar për 16 vite radhazi që është një nga festivalet më serioze dhe ofron një program shumë të pastër. Do të ketë një program traditor sigurisht është menduar edhe nga jo? Po, do të kemi edhe mysafir nga disa vende të rajonit, prej Gjermanisë na kanë konfirmuar dhe nga Hungaris, Macedonis, Kroacis, Slovenis. Kemi gati 30 vetura klasike që do të vinë nga jashtë Kosovës. Dhe normal automjetet të klubit ton, shoqatës ton në Prizren, po edhe të gjitha ata që kanë posedojnë makinat oldtimer, mundën më kyç, mundën më bashkan gjithë organizimit ton. Dhe programi ynë do të fillon të premten pas dite, pastaj të shtunën dhe të dielën e kemi aktivitetet në Prizren. Dhe pastaj të hënën në mëngjes, po ashtu një 25 vetura klasike që bashkë me mësafirët do të ulltojmë, me makina do të ulltojmë për në Korçë. Do të thani për një Korçë. Në fakt një udhëtim shumë i lezetshëm që të nisësh gjithçka në qytetin ndër qytetet më të bukura të Kosovës, aty ku ndoshta ka shumë jetë edhe ti shtosh edhe më shumë ngjyra me këto vetura. Po hezitojnë ose janë shumë të shprehur këtë vit personat që të vinë dhe të jenë pjesë e festivalit, se është festivali më i rëndësishëm Oldtimer Fest. Po ne kemi bërë edhe programin, kemi bërë ftesën të gjithë atyre që posedojnë këto makina, mirë po normal për të marrë pjesë duhet të sakrifikohet, do të thonë duhet një ditë të humbet ose në dy ditë për me marrë pjesë. Ta shumica e njerëzve në Kosovë, sidomos Prishtina, ka shumë oldtimera të mira, të bukura, mirë po shumë pak vinë në Prizren. Dria, ha, çka është një ditë bre, nuk është për ditë? Nuk është, edhe kjo është një aktivitet që njerë në vidë matë, edhe është një aktivitet jashtëzakonisht e mirë, sepse këto makinat na gjatë tanë vitit e lomë në për garajat. Dhe më thonë është një ditë apo dy ditë që kemi mundësi me nxerë këto makinat edhe pas pandemisë është një është e mishardhë një aktivitet të tjilë përshka kë edhe situatës pandemike që kemi kalu edhe të këthejmë busqeshje në qytetarve jo vetë në Prizrenit, po të tërë Kosovës. Sa vetura? Do të ketë numër të saktuar të pjesëmarrjes? Po dhe tash kemi konfirmimin e 60 veturave, po në ndërkohë do të vinë edhe ata që nuk e kanë konfirmua, jo do të lijet për ditën e djelë, por nëse më lejo thunë në pika shkurta të prezentoj edhe programin, do më thonë të shtunën me do të mblidhemi në fabrikën e Lirit, në fabrika atje do të mblidhemi, do të bëhet aty prezentimi automjeteve, verifikimi dhe pastaj do të ulltojmë në Rahovec, në bodrumin e vjetër Stone Castle. Do të thonë qëllimi është edhe promovimi i biznesit nëpërmjet automjeteve, sepse mysafirët që vinë është mirë të shohin përveç qyteteve, të shohin edhe biznese që vijnë po. Po, edhe pra aty pastaj do të vazhdojmë në hipodrom, kompleksin hipodrom, aty është domethënë një aktivitet, një koncert dhe pastaj aktiviteti vazhdon te Abiqarshia Mramja prej orës 19 deri në orën 23. Dhe kjo është pak a shumë në pika shkurta dita e shtunë. Po,
Dita ashtun, pas edhe dita djel do të startoj kështu, do tjetë një dit gogja e ngarkuar, do të stacionohen në qendër të Prizrenit, sepse ndoshta aty njerëzit kanë mundësi edhe të shohin gjitha këto vetura. Kjo është pjesa më e rëndësishme në funditës. Vizita jeme në Prizren të djelën do të bëhet vetëm për shkak të oldtimerave që do të zënë vend, do të stacionohen në pjesën e bukur të Prizrenit. Po, prej orës 12, do të thotë aktiviteti kryesor. Aktiviteti kryesor i manifestimit ton është dita e diel. Prej orës 12 deri në orën 18 është ekspozita e makinave, domethënë në qendër të qytetit, ku do të kemi për gjithë rastin edhe të fotografohemi edhe do të kemi disa shpërblime modeste. Flasim pak më vonë për të shpërblime. Cila do të jetë vetura më e vjetër pjesëmarrëse në këtë? 1925, po le të jetë ajo si një surprizë për Aldi. Surprizë, nuk po ma zbulon. A të shkojmë futemi pak të vetura dhe flasim pak për veturën? Po e shoh që kjo është një veturë personalisht e jotja. Po. Edhe është një investim goxha i madh që është bërë në këtë veturë. Tash më trego pak në detaje se çfarë ke investuar në këtë veturë. Po. Sa vite ka që unë fillimisht këtë automjet kom ble prej një personi i cili nuk e ka përdorur 25 vite në një livall. Ka qenë në gjendje jashtëzakonisht të keqe këtë formum. Mirë, po pastaj unë e bleva këtë makinë dhe 2 vjet e gjysëm kam punu. Çdo ditë. Do të thonë nuk ka pjesë që nuk kemi kalu, po mendoj një servis. Edhe kemi rregullu, është një pasion për neve, nuk është dhe një problem për neve, sepse na jetojmë me këto automjete, edhe pse jo ta kthejmë në qarkullim. Pak të nka një historit lezetshme prej juve, prej familjarve t'juaj, sigurisht prej teje, që te e ke mbajt, se po e shoh që ndryqimin e kemi pak sa jo shumë të mirë në brendësi, po e hapim kështu në mënyrë që duket edhe për publikun tonë. Ka një motor të sigurt, është i sigurt si vetur? Po, për motor, dhe më thonë, unë këtë automjet e kam për qakullim të përdiqëm. Unë me këtë automjet edhe ulltoj edhe në rrugë më të gjata. Tash të pëskjart me të nga Prizreni? Po, nga Prizreni, po. Edhe me këtë kam ulltu edhe në Shkodër, kam ulltu edhe në Pogrates, tash për javën e kalum kemi pas një manifestim, jashtëzakonisht mirë atje. Edhe nuk kemi ndo një problem me këto, kjo hes edhe për atë arsye edhe kemi bo si oldtimer që mund të qarkulloj në rrugë të gjata, është stabil, është gjendje të rregullt. Sa ta kërkojnë këtë veturë? Ka persona që kërkojnë shumë që ta kenë, ta blenë ose diçka të tjerë? Po këto automjete tash që po shihni këtu është automjet Mercedes 230 CE Coupe. Kjo është me dy dyrë, shumë tralla janë këto automjete. Ndërsa modeli i njëjt me 4 dyrë ka shumë. Ndërsa me dy dyrë ka shumë pak, janë prodhuar dikur ma pak se 100.000 vetura në botë. Pra nda edhe interesimi njerëzve për të blerë, ndoshta është, por ne nuk e shesim këto automjetet, sepse nuk kam qmim, ka qmim, po mendoj, po mundin edhe kohën që kemi argjua, jo nuk paguat, për atë arsye në këto automjetet që regulojmë edhe që e mojmë, e kemi ma te për promovimin e kulturës teknike të Kosovës, sepse këto automjetet mas disa viteve do të në paracet edhe për gjeneratat të arshme si një aset kulturo-teknike, po mendoj të qytetit të Prizrenit, po edhe Kosovës. Po, më trego si është tjesh i shëshruar me njerës cilët keni veturat e vjetra, i dini halët e njerë i tjetrit, mandej ndoshta ko pasko edhe konsultoheni nëse keni ndonje prishjet veturës ku ta reguloni diçka të tjilë. Është lezet shumë të kesh muhabet me personat të tjilë dhe tjesh o afer tyne? Po, zakonisht na në klubin tonë dhe më dhamë qëshatën tonë jemi gati 5-40 antarë dhe na në gjdo çdo dytë në javë takohemi dhe diskutojmë për makina, diskutojmë për këto vetura dhe ne në Prizren kemi për shembull edhe në ekipin tonë që mjeshtri që punojnë këto, edhe unë pak mirë na, mirë po nuk jam profesionist në këtë lëmi, mirë po kemi edhe auto mekanik, kemi auto elektrisist, auto tapaset, dhe normal takimi unë përfshihet vetëm biseda për makina, asgjë tjetër. Në familje, jeni mirë në familje, sepse personat të cilët janë adhuruës shumë mbëjnë të veturave dhe oldtimerave, kështu të tjilë, ndërsa gjithmonë e lëm pak ana është pjesën bashkëshortore. Jo, nuk po arxhojmë 100% energjinë në vetë, kemi lënë edhe pak edhe për familje, mirë po edhe kjo është pjesë e familjes. Pa tjetër,
sigurisht që gjithë familia po ta ke një vetur të tilë, kjo është pasuri, do ta duan gjithë. Ti ke vendosë që ta mbosh, do ta mbosh me pa tjetër, sepse në funditës je edhe një nga organizatorët kryesor të Oldtimer Fest, e pa tjetër që duhet kesh një vetur, t'ju a dëshmosh gjithë atyre që t'vinë edhe t'jem pjesmarës, që unë jam a i pari që kam një vetur të tilë, po e shfaqi për gjithë ju, andaj duhet t'jeni gjithë ju që keni, edhe këtë po e bëjmë si një lloj thirrje për gjithë personat në Kosovë që kanë një Oldtimer ose një vetur të vjetër, të shkojnë në fundjavë nga e premta deri të dielën, të jenë pjesë e festivalit, sepse është një nga festivalet më të mëdha ku prezantohen veturat e vjetra nga marka të ndryshme, veturat që nuk janë të para më herët. Po, gjithsesi kam... Ose të para edhe nga Merakle, por jo nga gjithë. Po, kemi më pas disa makina, me të vërtej që vetëm në për filma kemi mujtë me pa, janë makina në bi 100 vjetë, para 100 viteve të prodhuara, dhe besoj që do të na majë koha mirë dhe do të kemi edhe vizitorë. Nesër e dim për 5 ditë të ashme, në fakt të mërkurën e dim sakt, sa do të ketë shia, po jo kështu që që ndrome ne edhe do të kuptosh. Më thaj që do të ketë edhe disa shpërblime, që fa shpërblime do të ketë? Po, ne zakonisht çdo vjet kur organizojmë këto aktivitetet tona, domethënë shpërblimet janë automjeti më i vjetër, pastaj restaurimi më i mirë, pastaj jepet një shpërblim për një veturën që ka udhëtu më së gjati, domethënë destinacioni më i largët. Pastaj kemi pa edhe për gjinin femnore, nëse ka ndonjë vozice, atëherë merr edhe një shpërblim. Domethënë këto shpërblimet janë më tepër të karakterit promovues se sa garues. Unë kisha ardhur, po s'kam vetur. Po t'ja punë një, kam dypë, kështu që së shpërblim. Ke një, okej. Po bojmë kompromis vetëm për këtë lloj gare, se nuk është gare, mirë po që shëndrohen ndërsa nga fundi pak në gare, shkakut që të paktën me i falenderu edhe ata që kam vetura që kam bush deri në 100 vjetë, më shumë se 100 vjetë. Zotri, të falenderoj shumë, është knatësi shumë e madhe që të kishëm sënë studio, uroj që të keni një rrugë në barës bashku me bashkëshorten, se pëmduke të jeni këto me bashkëshorten, deri në Prizren, dhe kjo festival i 16 me ratë, që shkoj si më smire. Faleminderit edhe prej juve për ftesën për sot edhe për mundësin që prezentum pak a shumë pika shkurta edhe programin tonë, po Kluan Kosova një kohë gjatë bashkë me Milotin, ne jemi një bashkëpunim jashtëzakonisht mirë, dhe më thonë sponsor mediale kemi edhe Kluan Kosovën, kështu që edhe një shfrytëzoj rastin të bëjmë ftesë të gjithë atyre që posedojnë makinat Oldtimer mund të vinë në të kalim bukur. Shihemi të dielën. Faleminderit shumë. Mirë se vini. Kënaqësi shumë e madhe. Mund të largoheni, mund ta merrni edhe veturën patjetër. Sigurisht, se do ta lëm për ne këto. Falenderoj shumë, ishte kënaqësi shumë e madhe. Derisa na kënaqi me muhabet zotëri e Hoati këtu në studio për të na treguar më shumë dhe sjell informacione se Oldtimer Fest po mbahet për të 16-ën herë. Ky është edicioni 16, nis në Prizren, kështu ka nisur gjithmonë. Prizreni do të shndrohet në një vend të bukur, në një vend që do të ketë shumë ngjyra, do të ketë vetura të papara deri më tani, ata edhe zotrin e Hoati. Vetura që kemi pa vetëm në filma, kështu që po presim të dielën që t'i shohim të gjitha këto. Do të kalojmë ne, do të shkojmë tek loja shpërblyese, do dhurojmë shumë për shikuesit tonë, vetëm derisa të largohet zotria e Hoati. Na bëri pak zhurmë.